Te një pyetje të fundit sa i përket Greqisë dhe Spanjës. Ajo që më bëri përshtypje në postimin e fundit të Miroslav Lajça, kur foli për takimet dhe përgatitjen e këtij takimi të dështuar të Brukselit, tha se isha edhe në Greqi. Më pas të martën në parlamentin spanjoll, pavarësisht qëndrimeve rezultatit, u hap një debat që Spanja duhet të njohë Kosovën. Mendon se ka një lëvizje, ka një në këto vende që se ka njohur, pra përmenda Greqinë dhe Spanjën, sepse janë dy vende që se ka njohur Kosovën, dhe ndërkohë që duket se po flasin, tashmë nuk është më tabu të flasësh për të njohur Kosovën në këto dy vende. Për Spanjën jam i befasuar me këto lëvizje, por si duket partitë politike atje kanë kuptuar që rasti i Kosovës nuk ka të bëjë me rastin e çështjeve të brendshme të Spanjës, dhe natyrisht unë për Greqinë kam pritur që më herë do ta njoh Kosovën, edhe për shkak të marrëdhënieve shumë të mira edhe ekonomike edhe politike, por ashtu edhe mos harrojmë edhe rolin e Dora Bakujanit që ka luajtur kohë të fundit për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Kjo ka po ashtu ndikim në marrëdhëniet Kosovë-Greqi, dhe Greqia do duhet që sa më shpejt ta njifte Kosovën, sepse më nuk ka çështje që mund të cenojnë ose të ndikojnë në marrëdhëniet bilaterale Kosovë-Greqi ose natyrisht Greqi, Serbia ato kanë ndikim për shkak të Serbisë që kundështon ekzistencën e Kosovës, por unë kam pritur lëvizje po ashtu edhe nga shtetet e tjera mos njose, por ende jemi në një fazë kur unë doja që Këshilli i Ri i Bashkimit Evropian, përbërja e ri e Komisionit Evropian, nëse dëshiron të ketë paqe të qëndrueshme në Ballkanin Perëndimor, duhet përfundimisht zgjidhur problemi mes Kosovës dhe Serbisë, dhe pa njohjen de facto, de jure, të gjithë anshme të Serbisë ndaj Kosovës, nuk do të ketë paqe të qëndrueshme dhe stabilitet në rajon. Kjo është më së vërtetuar me vitet të tëra. Faleminderit shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Faleminderit juve, ishte kënaqësi.